Mas e esjo me dek, qëtu e dhuratat, hajde i qekëm bashkë. Okej, gjendja, mas ditëlindjes, jam qështu, jam me Nitën edhe Egzonën, vjell. Kështu që hajde i qelim dhuratat bashkë. Që kjo dhurata e parë, qëto e di që është prej Egës, se e kum pa të my hap, se tjerat nuk e di kur kush mi ka pru, kështu që kallzoni cilat janë dhuratat e juve. Po s'ka pru dhe qërapa, që qërë se kena nevojën e Nita për qërapa. Ma ka pru një këse për ftyrë, një klon, o të një. O, për sy, maskë i syve. Një maskë për ftyrë. Për ftyrë edhe kja. Një lip scrub. Një lip gloss. O, Anastasia, një gloss. Një pasqyrë, që kam nevojë për një pasqyrë. O, sot shumë të duk. YSL, what is this? Ai, jam një mackor. E gjalbërt. Mm, I'm gonna do a look with this. Faleminderit shumë, Ega, të dua. Dhurata e dytë, edhe kjo është, këto e di kjo prej Egzonës, një çantë Michael Kors. Let's see. O, ca e mirë! Tepër e mirë, Egzonë, të dua. Shumë. Kjo dhurata e Nitës. Një Swarovski. E një gati. Damn. E një gati. E kom pa dje këto. E di pa që së ndora me kallzu, ah, sa i bukur. Edhe ma ka marrë me ngjyrë gjalbër, si kom kallzu që ngjyra me fatet, veç këshërme. Nuk po e vënë këto e vënë mas ditëlindjes këtu ma përprishe. A thu? Oh, Classy girl. oh, Morgan. Thank you. Kush më ka pru qëto? Po shkruan. Vazhdojna. Ama jam të dosh me qenë një dhuratë që jam ka prek shumë. Edhe po më duket është shikja. Ehm, qikja është eh, Kush? Um, okay. Kjo nuk është thjesht një dhuratë, këtu kam shpreh dëshirën me nda një kujtim nga shoku yt i ngushtë Erionit që për mua nuk mund të paguhet me asnjë vlerë apo çmim në botë. Sot ai me siguri do ishte këtu në mesin tonë duke festuar ditëlindjen tënde edhe pse Edhe pse jo fizikisht ai është këtu me ty shpirtërisht, të uroj këtë ditëlindje e shumë të tjera të lumtura me shumë dashni dhe suksese ore. Erionin që ka ndru vitin e kalum jetë, e kum pas shok ngusht, e kum pas shkollë, jam rrit me ta, e, e kum dash shumë edhe u kanë lajmi ma i keq që e kum marrë me në jetë, se Erioni u kanë shumë djalë i fort edhe ma ka pru një do të fina që kam e vesh shpesh edhe Dhuratë e mirë. Shumë dhuratë e mirë. Tepër ma e mira. Dhurata ma e mira është kjo për mu. Uh, Ore du shumë, faleminderit, ma, ma ke ndreq ditën edhe është kujtimi jam ma i mirë që kam e mojtë në jetën. Erdh koha për dhuratën tjetër, me nuk parfum. Uh, Kqyra, e kanë qëllu. Please, që më kallzoni kush keni vesh dhurata me emër se po du me di se nuk kam ide. Ylli. Roberto Cavalli, a di që që të parfum? Ylli shtoa? Prime? O, Ylli jam, muzi të dua. Që të parfum e këm përdor full të mesme. O, el këm kekti. Pa të me thonë me këtë sen. A sigurt Ylli? Po. Moj men. A, shqyr. Ka thonë, ka, ka thonë që... O, Uh, qaj, oj, qaj. Jo, nuk është që. Amo Roberto Cavalli në kum qishëm. O, el kishije, love jam, kishije. I love it. Ai. e bukur. Shto e di kush ma ka pru se kja rukon e nisi shuk jam, e nisi nisi pizza. Burberry. Let's see. It's a dress. Mm, yes. Ooh, yes. You gifted this? Yes. That's a woman. Period. Wow. Po Wow. s'kam për të. Pa, sa sexy. Do t'i prim, do t'i prim. Kush kemi bëj? Faleminderit zemra jam të dua shumë. Body bomb. Shumë cute. Që kja zhurnale ti këshy, së të lecu. Alo, unë prezanta, fi po. Edhe do sponges që shumë kam nevojë për to. Edhe një zinxhir. Dhurata cute i pastan. O, bre, më kënaqet. Peliko. Qeja, qeja, në gjirë. Oh, Ai, ai. zot sa i mirë. Ah, whoever did this deserves Kush e an ka blet Oscar. qëta, kallëzëm një poshtë, zoti që më kallëzon. Oh, sa i mirë. Tjetrën. Oh, hi. U, një Jack Daniels edhe një Stitch. Ma. Jam të prit që ka me posë edhe një Stitch. Qore be të e dite. Stitch tjetër, që kjo ku ka si Stitch i albës kejt. Bash, sa ka problemi. Do të thotë. Jo, nësë një asë një. E di ku. A ka shumë najnotë se më duket pa që ka shku diçka. Më falni, po jam smut. O, deka. Diq. Si fëmi. Urime ditëlindja mamon. Inshallah, pret edhe shumë të tjera me krejt mirat e kësaj bote. Celebratës. Celebrat. Celebrati pas ka shkru. The same way you come to this world, naked and screaming. Love you, mom. Adeo. Mua, Të dua dhe. Look. Ma ka po, se s'dja brehet, amo me emrin e kongës, idiot, shallën. Se ma ka qumë qëto, ka dhe fustane. O, zot, me s'po pras. Amo, do na me ndresh trupin tash se jam trash. A dhe të lumshin durt. Këto i ketë vetë atë deo. S'po qelë. Po qele. Qashtu qele. Po, po qele, qele, se po du me pa. Beauty confidence. Dida për trop. Dida. Body cream. S'po nisa se më kam shirë Edhe thomin shower gel. Faleminderit shumë. O sa e bukur. Pa e sire. Një shall Louis Vuitton. Michael Kors, kulet. Po thëmë që kulet, se kom me të ndru kulet, ose që prej që kom levat. Që ka para një Kulet! Faleminderit! A dhe që ju kom thonë që si sam, please blema një kulet se kur ta blejnë dikush me zemër, fiton të kështu ta kupoj. Një po dy kuleta. Thonë që me ta blej dikush ki ma shumë para. Agnes, faleminderit shumë që ke. O, farire e mirë. Ta o zemrën, Agnes, faleminderit. Nga? Do? Faleminderit shumë, faleminderit shumë. Edhe që kjo është me orange, peach, mango. Nuk e di qa është. Prej Turqisë e kam pru, alkohol, me alkohol po ka, kështu që s'unë e pisa tash, ku e thonë. Po e ruj, në një letër. Jo, s'ka. Faleminderit krejtve për dhuratat, ju dua, ju dua shumë. Jam kënaqur për ditëlindje edhe